Si fillim, gjell bazë dhe ëmbëlsirë, të gjitha nga 1 euro. Ekipi tek restoranti Le Reflon në Paris ofron 2 herë në javë një menu të balancuar për studentët në vështirësi financiare. Presidenti Emmanuel Macron u ka premtuar studentëve universitar 2 vakte në ditë për 1 euro për t'i ndihmuar gjatë blokadës anti-Covid. E kuptojmë që ka kërkesë dhe ajo mund të nxjisë restorante të tjera të bëjnë të njëjtën gjë. Nëse kanë furnizues që do t'i ndihmoni me donacionit të ushqimeve, u rrethem për se të mos e bëni. Është e nevojshme. Subvencionet do të marrin formën e një kuponi që studentët mund të paguajnë edhe nëse ndjejnë nevojën të flasin me një psikolog. Kjo vjen pas protestave ku u bë thirrje për më shumë ndihmë kundër vetmisë dhe problemeve financiare. Studente si Nastasia Gruchetski kanë përfituar nga oferta. Për një kohë të gjatë, për disa muaj ishte vetëm shpërndarja e ushqimeve, ndaj mund të mbushje frigoriferin dhe raftet. Kjo ishte hera e parë që rash në kontakt me restorantin me vakte të vogla, por të mira dhe të përgatitura me perime. Më pëlqejnë pasi kanë shije të mirë, ndryshe nga makaronat dhe orizi. Një kombinimi izolimi dhe pasivitetit i ka lënë shumë studentët pranë depresionit, sipas psikologëve të universitetit, ndaj nisma të tilla janë të mirëpritura.